Opozita bojkotoi sot të gjitha komisionet e parlamentit përveç komisionit të integrimit, ku miratua pozicioni negociues i qeverisë shqiptare për grup kapitujt themelor, negociatat për të cilat hapen në datën 15 tor në Bruxelles. Partia Demokratike është e vetëdijshme që sot ne ndodhemi larg një vendi me kushtet plotësuara, por ne besojmë se ky është një proces për Shqipërinë e për shqiptarët, jo për politikën. Prandaj, ne mbështesim avancimin e Shqipërisë në procesin e integrimit dhe angazhimi jo në këtë proces ka qenë i qartë. Por për te mbështetjes në parim, Jorita Tabaku listoi vërejtjet e opozitës në raport me dokumentin artuar nga qeveria, duke nisur nga zgjedhjet që janë çështja më e rëndësishme për Partinë Demokratike dhe reforma elektorale, tek zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese deri tek zbatimi i reformës në drejtësi. Dhe kjo e fundi, sipas Edi Palokës, ka lidhje me atë që ai e cilson, dënim politik të kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha. Kjo drejtësi sot për fat keq është tërësisht e kapur dhe në duart e Edi Ramës. Sot, në prag të zgjedhjeve, asnjë vit përpara zgjedhjeve, të gjithë krerët e partive kryesore opozitare janë ose në arrest, ose në persekutim publik, ose në çështje penale nga kjo drejtësia e reformuar. Por në lidhje me reformën në drejtësi, majoranca ka replikuar më një herë duke përsëritur se ajo është e pakthyeshme. Ne deri në këtë pikë me këto rezultate, në këtë pozicion negocius, na ka sjell drejtësia. Dhe me drejtësinë nuk negociojmë ashtu siç nuk komentojmë asnjë vendim gjykate. Në përfundim të qëndrimeve politike, Komisioni i Integrimit vazhdoi mbledhjen pa praninë e medias, për shkak të karakterit sekret të pozicionit negocues. Opozita u largua nga mbledhja dhe majoranca miratoi vetëm me dokumentin që në datën 2 tetor do të paraqitet në Bruxelles.